jehemi sigur. Është vërtet që unë kam qenë në djeni të planit për ato 3 atentatet. E keni parë edhe nga informacioni që ka dalur, unë kam ditur shumë më herët. Pra një shtetas i Republikës Shqipërisë do të vrisë kryeministin e Kosovës. Do të destabilizonte Ballkanin, se të vrasë kryeministin e Ballkanit, atë ke bërë praktikisht. Për ditë po fillon të zbardhet se kur fshihet pas planit djallëzor antikombëtar për të vrarë kryeministin e Kosovës Albin Kurtin dhe ish liderin e opozitës Lulzim Basha. E në qoftë se do të ndodhin këto dy atentate të planifikuara nga shërbime sekrete të huaja, do të kishte destabilitet në Shqipëri, Kosovë, por edhe në Ballkan. Siç jemi të njoftuar, qeveria e Kosovës ka konfirmuar rastin e raportuar për një plan që ishte bërë për atentat ndaj kryeministrit Albin Kurti në vitin 2021. Qeveria në një përgjigje me shkrim ka thënë se kryeministri i Republikës së Kosovës Albin Kurti ka qenë njoftuar për atentatin ndaj tij nga Agjencia e Kosovës për Inteligjencën. Institucionet e sigurisë kanë ndërmarrë të gjitha masat për parandalimin e këtij veprimi. Rasti nuk është bërë publik për të mos përhapur panik, thuaj në përgjigjen e qeverisë së Kosovës. Mediat në Shqipëri raportuan se në vitin 2021, njësia kundër terrorizmit në Kosovë ka zbuluar një plan për të vrarë kryeministin Albin Kurti dhe dy persona të tjerë. Të paktën kështu rezulton në një dokument të bërë publik i cili dyshohet se është marrë nga emaili drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit në vitin 2021 Gledis Nano. E si pas informacioneve të njësisë kundër terrorizmit në Kosovë, objektivi parë do të ishte Ismet Haxha. Ky i fundit ish antar i shërbimit informativ të Kosovës dhe i afërm i Kadri Veselit. Objektivi dytë ishte Xhavid Haliti, i cili do të vrite një muaj pas Haxhës për të duker e gjitha si një hakmarje. E më pas, do të vrite edhe kryeministri Albin Kurti. Si pas informacioneve, qëllimi i këtyre atentateve është destabilizimi i Kosovës. E ndërkohë mësohet se organet e shërbimit sekret të Kosovës dhe ato të Shqipërisë, sa herë lëviz kryeministri Albin Kurti në drejtim të Shqipërisë merren masa ekstreme, pasi frika antetatit mbetet e pranishme. Por, kur ishte kryetari Partisë Demokratike Lulzim Basha, ishte planifikuar për vrasje për të futur edhe Shqipërinë në destabilitet, krahas Kosovës. Me një kryeministër dhe me një ish lider opozite të vrarë, kaosi do të shkunte kombin dhe destabiliteti do të mbretëronte kudo në të dy anët e kufirit. E nëse vrasje e Lulzim Bashës do të sillte rënien e qeverisë Rama, sepse ajo do të akuzohej, kurse në Kosovë vrasja e Albin Kurti do të sillte akuzën ndaj Serbisë, duke futur në një konflikt të hapur Kosovën dhe Serbinë. E ndërsa kjo i shërbente një superfuqie të madhe botërore sepse çonte konfliktin në shpinën e Bashkimit Evropian, duke vënë flakën krejt Ballkanit. Pavarësisht se kryeministri Kurti ruhet në masa ekstreme edhe sot e kësaj dite, sepse shërbime sekrete të huaja duke se nuk kanë hequr dorë nga planet e tyre makabre aq më tepër në kushtet kur lufta në Ukrainë po afrohet asaj bërthamore. E ndërsa Lulzim Basha nuk ka shqetësime tani, sepse ish lideri nuk i hynë në punë askujt nga shërbime sekrete që kishin planifikuar vrasjen e tij. Të gjithë e dinë si nisi lufta e parë botërore. Ajo filloi më datën 28 qershor të vitit 1914. Ku një riserb që lloi dhe vrau arkidukën Franz Ferdinand, trashëgimtarin e perandorisë austro-hungareze në qytetin e Sarajevës. Vrasësi ishte përkrahas i mbretërisë së Serbisë dhe brenda një muaji ushtria austriake pushtoi Serbinë. Dhe më pas bota përfundoi në luftën e parë botërore. Tani prag lufta e tretë botërore mund të vijë nga lufta në Ukrainë. Dhe Ballkani mbetet një fuqi baruti që i shërben përplasjeve mes dy superfuqive botërore, Amerikës dhe Rusisë.